Shkoll bo, bre. Loj, bo, ja kem uqur bjesh nane, ja kem vablerë majmune se ca vjesën mune. Loj, në rokësha që qeremite ta kum gjunë kërje, po qarë bjesh vetë nemëna? A pak për duke që ne kanem zoti këtu në rafsha, ish bjesh nemëna për duke. A ne pro kem vablerë majmune, pro majmune se kërje, se ca vjesën mune të ka vlerë majmune, mus pa ke bleje, që dhe mu kem vablerë. Po qëfar majmune, ma lishë për qafër, s'ta bleje, heq, hajt. E pëse s'pa vlerë, bobe? Se s'pa du mi bët dy majmune në shpi. Hajdu. Hey,